Përshëndetje fëmijë, mirë se erdhët përsëri. Jemi Lënda Gjua Shipe, klasa e 3. Tema për sot është Vjeshta e artë. Atëherë, folëm dhe herën e kaluar për stinët, për vjeshtën dhe shohim në figurë që kemi të katërta stinët e vitit. Ju faleminderit, dini të bëni një përshkrim të shkurtër për secilën nga stinët e vitit, duke filluar që nga stina e dimrit, nga stina e pranverës, nga stina e vjeshtës dhe nga stina e verës. Cila stin të pëlqen më tepër? Ne tashmë jemi në stinën e vjeshtës. Sa po kemi lënë stinën e verës? Ju tashmë jeni kthyer nga pushimet, keni kujtime shumë të bukura nga pushimet, ku keni qenë në plazh, keni qenë me pushime ndoshta edhe në mal. Tashmë erdhi koha e shkollës, jemi në stinën e vjeshtës. Edhe natyra ka marrë tjetër pamje, pra ka ndryshuar ngjyrat e saj. Stina e vjeshtës, ndryshe ne e quajmë edhe stina e artë. Në këtë stin, natyra ndryshon vellon e saj. Ajo bëhet shumë ngjyrshe dhe të gjithë gëzojnë bukuritë e saj. Pse ka thënë mësuesja që stina e vjeshtës është një stin e artë? Pra, natyra ka ndryshuar vellon e saj, ka marrë një ngjyrë tjetër. Një ngjyrë në të verdhë, një ngjyrë në jeshile, në ngjyrë portokalli, ose në ngjyrë të kuqërendë. Pse? Sepse të gjitha gjethet e pemëve fillojnë dhe ndryshojnë dhe marrin ngjyrat e tyre të bukura. Ndaj themi që kjo stin është një stin e artë. Në vjeshtë, dita shkurtohet, fillojnë rreshjet e para, zgjatet nata, ikin dallën dyshet, shkurtohet dita, mbillet gruri, pra ndryshojnë ngjyrat e gjetheve. Kjo stin është stina e tretë e vitit. Ne tashmë sa po kemi hyrë në stinën e vjeshtës dhe ju shikoni pak nga pak ndryshimet, fillon edhe zgjatet nata, shkurtohet dita, edhe frutat i kemi ndryshe nga frutat që kemi konsumuar gjatë verës, fillojnë dhe piqen frutat të tjerë që ju i konsumoni gjatë gjithë ditës. Atëherë në stinën e vjeshtës piqen shumë fruta. Fiku, rushi, mollët, dardhët, mandarinat, portokallet, kivi dhe të tjerë. Ju i konsumoni frutat, është mirë t'i konsumoni, thuaj se çdo ditë, sepse ato përmbajnë vitaminat, përmbajnë vlerat ushqyese që ju duhen pa tjetër që trupi juaj të krijojë një imunitet të fortë. Gjithashtu edhe perimet, edhe kjo stin ka të veçantat e saj në shumë llojshmërinë e ushqimeve. Ne kemi perime të ndryshme që i konsumojmë gjatë këtyre stinëve. Ato janë një burim shumë i mirë i fibrave, të cilat na ndihmojnë që të kemi kontrollin e sheqerit në trupin ton. Pra ato kanë shumë vitamina. Ndaj është e këshillueshme që secili prej jush të konsumojë mjaftueshëm gjatë vakteve frutat dhe perimet e stinës së vjeshtës. Perimet, të cilat nuk rriten në mënyrë të natyrshme, në stinën përkatëse, nuk janë mirë që të konsumohen, sepse rriten në mënyrë artificiale me përbërës që dëmtojnë shëndetin e njeriut. Pak më sipër mësuesja ju tregoi dhe ju këshillova që ju t'i përdorni sa më shumë frutat dhe perimet. Por, është e këshillueshme që të përdorni frutat dhe perimet e stinës. Pse? Sepse ato të cilat janë rritur në mënyrë artificiale, janë jo të shëndetshme, pra janë të dëmshme për organizmin tuaj, gjithashtu dhe nuk janë të shishme. Ndaj është mirë që ne të konsumojmë gjithmonë frutat dhe perimet e stinës. Unë do t'ju lë si detyrë që herën tjetër ju të shkruani një tekst të shkurtër për stinën e vjeshtës. Pa tjetër do t'a shoqëroni dhe me një vizatim të bukur. Ju mirëpres përsëri në mësimin e ardhshëm. Miru pafshim!